as I, 'cause I'll be breaking at the bridges and at the end of all your life. Hajde Luna. Lajda. Ha, moj, si e? Mirë, me shumë emocione, po, mirë. Të shoh të qeshur. Si që thonë. Për qeshur jam. Po se te, nëse të them një jo sot, je qeshur akoma? Do jem e qeshur. Me të vërtet? Mm-hmm. Luna, sa e do X-Factorin ti? Sa e do këtë skenë? E dua shumë. Më ka rrë shumë për zemër edhe kam qef të sfidojmë dhe t'i sfidoj. Kam kaluar shumë gjëra edhe muzika më ka liruar. Muzika më ka ndihmuar shumë. Kam qenë një person shumë i mbyllur, shumë. Po që muzika më ka ndihmuar shumë. Luna ka kitarën e saj, ka botën e saj, ka muzikën e saj edhe aty fokalizohet e gjitha. Kjo gjëra jote më ka emocionuar që ditën e parë që të kam parë. Shumë faleminderit Elhajda. Ajo që unë duhet të them ty sot, që sa them dot, por që duhet të them, është unë Luna duhet të kem e vete. Amoj, je lundër apo jo? Zakonisht shumë. Ama, më premto që unë s'kam gabuar në këtë zgjedhje. Te këti besoj që ti mund të dalësh në atë skenë edhe të ndriçosh pa fund. Të premtoj. Okay. Shumë faleminderit. Iku dielli, erdhi Luna. Luna, më thuaj, kemi lajmet mira apo jo? Aha. Fituam apo jo? Kemi një super zë interesant. Kemi një zë shumë interesant në X-Factor edhe jam shumë e gëzuar për ty. Ah, është super emocion i bukur. Luna, është finalistja tjetër e Netve Live.